Tani është momenti të realizojmë një tjetër recetë në studio, e cila pa ndihmën e Florit kurse si nuk mund të bëhet, apo jo Eglantina? Patjetër, meqense kungu është i fortë, duhet një fort zburi që ta pesë, kështu që ja lëm Florit të pjesë. Flori, do e përfundosh recetën ti? Lini vetëm një sekondë se jam duke marrë energjinë e kungullit. Jam gati, vajza. Tani Eglantina, shiko ç'do bësh. Do ta marrësh kungullin dhe do ma hedhësh kështu. Dhe unë do t'a pres. Nuk e përdo. Ta provoj? E përdo t'ka gjë? Për mua? Ta hedhë të ty. Do ma hedhë shullar dhe unë do t'a pres kështë i ninja. Për përdo t'a bjejnë në shesh dhe paset t'u gatuj? E, se kjo të pengoj. Tani të duhet kështu përgjusëm, e? Po, prej përgjusëm një paset që se të duhet prap, do të them prap të pres. Oke, mirë, digjo. Vetëm siguroni që t'na jep një lukë për t'e qërë farat. Farat, farat. Farat, tjeron sa... Ue, sa i fort që... Përse farat me i në shpit, Lori t'i thash dhe t'i konsumon? Jo, jo, jam i fort, mi aftushu me njëze. Problemi është... Kites kishtat? Kisha e gjur dhe pak gjaketën që... Jemi që jemi, na u dukte dhe pak krav. Kisha futur thikën dhe gjaketën, kështë nuk e ishe do. Në shtëpin të ndë, kushe qanë kungulli në Lentina? Bashorti. Bashorti, e? Po ka që i fort sa unë? Më i fartë, sepse është i stërvitur. Ua, që nga bërë. Êshtë i stërvitur, thotë. Sepse është i stërvitur. Pa, ka 20 vjetë që e bërë. Shumë. Kjo zhurma ishte kotë, nuk rra asgjë. 20 vjetë që fërë bërë? Bërë stërvitur. Ashtu, bravo e qofte, që jemi shok bashkë. Këto pastrojmë, këto e po këte? Me gjithë se tani e pastrojmë dhe vetë. Tani mund të apresim një fetë si fetë... Kumbulli, si fetë pjepëri apo... O, sepse du t'a bëjmë fetë a fetë. Fetë a fetë. Që nga duhet t'a presë edhe pak. T'a presë edhe pak? T'a presë edhe njërë për këtej? Një pjesë këto. Oke, një. Ndështë ta mos e kemi më të thjesht për t'a ka... Vërë kështu, Flore. Edhe pretë kështu. Nuk e ti tani, kodë po flasë. Se mëra pak fika. Qënë ka procedur e vështirë. E, është që ke fartë këtë kumbulli i dimrit, është i fartë. Nuk e di unë se si do bënim pa Florin në sot. Êshtë okej? Bukuar. Shumë bukuar. Okej. Të lumë shinduar. Tani mund të vazhdoni me këta punë të grave. Mund të vazhdoni me këta punë të grave. Flori, faleminderit shumë se na ke ndihmuar. A njëza, unë jam që jam po bëjë një punë kreative. Do bësh një kungull për Halloween. Po që ta kemi për vitin tjetër, e ruajmë këtë si puntat dhe e kemi gatë. Miru morëm, gjusë morëm e kungullin, po qa do gatuajmë është problemi? Qfar do bëjmë e kjo reseta dytë? Eglantina nga e zbulon tani, me përbërsi që ka vënë në tryezë. Qfar do bëjmë, Eglantina? Do bëjmë tavë me kungull. Tavë me kungull? Pa. E cila në përbajtje ka sajtë domate, ka erzat të freskta, ka qep dhe oris. Dhe kungullin produktin e tijet. Mund të ishe dhe domate të freskta. Po. Do mund të i përdori në të dyja gjërë mënyrat. O sajtës, ose domate. E di e ti e Glantina për shumbull, se të anë me që po qëroj kungull. Pa. E di e ti që kungull i bën pjesë të familje, ku bën pjesë edhe kasraveci, edhe aji shalqini. Dhe ka 90% duj, dhe që shumë i pasur me fibra, dhe me që bashkërdi jo të bën stërvidje, ka 20 vjetë, duhet hajë më shpesh. Unë të thashë, unë i përdor gjitha perimet. Në shpinë time konsumohen perimet të duke një shtu. Konsumohen perimet pa fund, Flori. Po çdo gjë prisja sot, po që të dilë dhe burë jotë më i fortë se unë, këta nuk e prisja. E po duhet ndoshta të apishi kafe në di dhe të shofër se kush është më i fortë. Duhet mësohesh me këta ide dhe që ka dhe njërës më të fortë. A njëzat të të një mojën? Kështu i binde që do ishe vetëm ti i fortë në gjithë botë. Ja, nëse nuk do kishe të tjerë. Më falë se ja ulasht të pjesën e vështirë që ta bërë një tjë. E kushteni jo kungullin? Doni të aprisni... Po si gjithmonë amisat janë kushtimtare, nuk janë që. Doni të aprisni imët, ja. Shiko si delë pjesa verdë, sa e ju kam thonë migrash? Prijeni e trash. Po sepse shumë vitamina që ndojnë pikërisht tu. Te kjo jeshilja? Sa. Po ja, kjo është pjesa e papjekur. Ja, është e papjekur, po ka shumë vitamina që janë të papjekura dhe ajo i ruan më mirë në momentin që është pjesa e pjekur. Ta bëj edhe me feta tani, mbaroje... Sepse me feta tani. Ja, në knaqe sot, Flor. E pas kema me shumë qef gatimin. Gatimi është një nga pasionet e mija, po të fsheta. Apo me kungullin e kisha këtë. Vetëm me kungullin e kisha. Eglantina, tani. Atër, fillimisht trajmë kungullin. Në, dhëtë në duhet një pak vaj, vaj në ulliri. Pak vaj ulliri. Po, ja, ta sillon tani. E ke poshtë, Flor. Mira është që të gatuaj me vaj ulliri. Pa tjetër. Për që në më shëndetë shumë.
vendosim kungullin, do ta vendosësh në tavë, do bëjmë një tavë të vogël. Kungullin do vendosim me feta. Po. E di që shkon shumë edhe i pjekur kështu, ky kungulli është pak i ëmbël, por ne mund ta marinojmë shumë me pak kripë, me pak piper dhe erza që ju keni dëshirë të shoqëroni. Gatimet tuaja. Kripën dhe kripën, ja. Ja, shpejt. E kriposin, kripën. Në rregull. Dhe bukën e thekur. Dhe do të hedhim dhe pak galet. Galet në sipërfaqe, po, shumë mirë. Imagjinoj një zë për shembull sa shumë e kanë bekuar shqiptarët kungullin. Po. Do thuash ti pse? Çdo bënin gjithë ata shqiptarë të viteve 90. Mm, hedhim dhe galetën në sipërfaqe. Që kanë ngrënë fara kungullit gjithë jetën e tyre. Kanë bekuar dhe fara dhe lule dielli në një lloj kuptimi. Po, sidomos sot kungullit ishin luks po ti ajë. Ishin nga ata më të mirët. Marrim çaj po kështu. Tani, kungulli me pak galet me vaj ulliri mund të hahet edhe kështu e vendosur në forë. Çdo gjë mund ta hahet në furrë, sepse çdo perim ka shijen e vet dhe ka vitaminat me gjitha. Dhe kur e ha të pjekur, të paskuqur, të gjitha vitaminat i merr direkt. E ditja njëza për shembull që këto zakonisht të kungujt e dimrit përdoren edhe si pjata për supë. Më të ndojshë e kryeve, për në qofë se ne do këshim bërë një supë sot dhe do e shërbenin bërënda kësaj të zgavrës që unë bëra gati. Po, pra është, sepse supën e keni gatuar vitin e kaluar, unë nuk preferova të sillja një recet me supë sot. Mirë, mirë, unë s'ju kam parë do të vitin e kaluar. Tash emisionet tuaj dhe vjetë është përdorur supa. Që që tash të sillja diçka ndryshe nga vitin. Jo, jo, unë thash nëse do këshim bërë, do ishte mirë të shërbenim këtu. Nuk po them që pse nuk solle supë, jo. Shumë mirë ke bërë që ke ardhur me receta që nuk përsëriten. Akoma më shumë, le të themi, idera u japim ambisave. Për të qenë çdo vit ndryshe. Këtë e mendova, për të qenë çdo vit ndryshe dhe mos përsërisim vetveten çdo vit. Shumë bukur ke menduar. Me dorën ke probleme, do që të ta mjekojmë? Jo, për momentin, sepse nuk do punoja dot me një dot të shumë. Pika më e fortë në gatimet e tua. Gatuan më shumë ëmbëlsira apo megjithatë duke qenë se je anvis i merr i gatuan të gjitha. I gatuaj të gjitha, por ëmbëlsirat jo se i gatuaj shumë shpesh. Pra është se nuk është se janë aq shumë të shëndetshme, domethënë duhet të gatuaj me karar. Ajo që un kam pikë fort është që gatuaj shumë perimet. Perimet shumë mirë. Brumrat nuk para i gatuaj shumë. Sepse nuk janë të shëndetshme. Kjo është pikë fort edhe në shëndet. Dhe ajo që kam pikë të fortë është që kur gatuaj nuk më rret vesh i gatuaj sepse në i pastroj gjërat direkt në moment. Sa mirë. E kam shumë bezdirë ujë. Dallon në fakt edhe gjatë ditës së sotme për kujdesja që ke në tryezë, gatuan me pak përbërës që të kuptohet shija e secilës nga përbërësit me çmim të arsyeshëm, është tipike një anvis në koqire. Nëse nuk do ishte e pastër nuk do quhesh anvis. Mund të ndezim. Do quheshe që gatuan si unë për shembull, se vetëm duhet një kjo na diferenca. Të duhet një tigan? Jo, këtu normal. Okej. I hedhim pak vaj ulliri aty. Tam. Edhe kalojm pak qepën në skuqe. Qepa do të kalojë në skuqe së bashku me salcën e domateve ose me domatet dhe me pak oriz. Më pas do të vendosen në tavë. Dhe kështu përftojmë një tavë me kumë. Atëherë, njëza si preferon syt? Ty kështu japonez, kinez, nga këto koreanët apo i do kështu me të pare europiane? Europiane. Europiane. Po. Qëndrojmë në Europë. Janë format më të bukura. Unë nuk e di se sa shumë talente ka Flori. Flori, si a delë me atë kungullin? Të lutem. Jam ushtruar dje në shtëpi njëza me këtë pjesën. Thash do kem kungullin të shkoj i përgatitur sot. Se ja, del një rast për shembull që nuk e pret dot Eglantina, do ta presum. Op, gishtin. Ndodh dhe kështu. Kujdes. Kujdes aman. Tani, farat e kungullit ne do t'i ruajmë. Sepse do të vi më pas. Hysni Dangshni, i cili do të na tregojë se si përdoret kungulli në mjekësinë alternative, çfarë vlerash ka dhe veçanërisht farat, ja ku i ke lugën. Të duhet diçka tjetër? Orizi, jo. Orizin e kemi? Kemi. Gjithashtu përveç se farave, kemi edhe vajin e farave të kungullit, që është një mrekulli për organizmin. A njëza bëhet një festival në Amerikë, që kush e bën kungullin më të bukur? Dhe ndoshta edhe mund t'i çojmë një foto të kungullit. Mos ta marrim pjesë. Po. Sa i bukur është. Për foton më të bukur. Njëri sy e bëra, si të duket? Ndërkohë që e kam bërë pak me bisht. E ke bërë japonez. Uroj
Të bësh edhe syrin tjetër të ngjashëm. kjo është disa më vështirë. Ulim pas zëtësim që të punem. Pas i kemi skuqur qepën. Skuqim deri në masën sa të zbutet ose të marrë të ngjyrën e verdhë. Të lehtë. Më pas kemi edhe një procedurë që do të kaloj në furrë. Këtu do hedhim dhe orizin, a duhet një fidxhan i kafe. Po, ja. Mund të dalëm edhe me sy. Edhe me sy, sepse unë zakonisht me sy gatuj. Okej. Më duket se ja dole, e? Më duket, po ju afrova pak, po dëgjoj. E di çfarë duhet kishe bërë. Me stereolapsin tim, mund ta kishe vizatuar në fillim, dhe më pas e prisje. Po pse, kush të siguron të në qëmë dhe e vizatoja? Ta mamë. Po dëgjoj, a zoti kur na ka krijuar, nuk na ka krijuar aq simetrik, sa mendoj. Pastaj ai provon veten se si ka syrin, sa të fortë ka. Por mund ta kishim bërë me shabllonë një zot. Me atë që pre mund të kishim bërë formë. Ja. Ëh, s'na vajte mendje. Me copy paste domethënë. Po. E si është bërë ky brezi? E kanë thuar copy paste, ë? Po si ta ke Facebook, Instagram? Po. E kam vetëm në emër të djalit. Në emrin tim nuk preferoj. Të lejon burri normale. Jo, nuk e dua vet. A nuk e do vet? Jo, nuk e dua, nuk do që të jesh. Nuk më pëlqen. Do që të jesh. Domethënë nga duke parë se sa shumë gjëra ndodhin nëpërmjet rrjeteve sociale, nuk më pëlqen. Shikon, nëse e përdor me mas dhe tregohesh i kujdesshëm, asgjë nuk të gjen. Shka puna është që kur ke fëmijë, në momente mund të ndodhë që nuk i kontrollon dot totalisht. Patjetër, patjetër. I merr password-in e djalit dhe i përdor. Je kam hapur vetëm dhe shumë mirë. Duke pasur dhe gocë, nuk të shiroj që gocë atë edhi foto dhe gjëra, kështu që e kam vetëm në emër të djali. Imagino që duhet të thoj mami e njërë. Zakonisht djemë, kur shofin emër të djemë, nuk është e hapin dhe e zhbirojnë Facebook-un, nësa po të shofin një emër femre, do të hapi. Kështu që jam, për këtë pjesë, jam sa gocë atë rritet dhe të jetë e përgjeshme për vete. Ty mami të lëja njëzat përdoj është rritet sociale? Unë jam rritur. E ka rritur moshë. Edhe ajo goca ime, 18 vjetë që lartë, dhe të ishë, po, ndërko ka rritur pjekurinë. Dhe nëse do të duket e bypasishme, unë nuk japas telefon kalemajve derisa të bëhen 18. Bravo, shumë mirë. Dhe goca ime nuk ka telefon. Të gjitha nëna duhet ishin si ty. Duhet shkollë më vete në ditët e sotme për të rritur fëmijët. Duhet shumë durim. Për të shmangur rrezikun. Kjo është për të shmangur rrezikun, sepse nëse pasaj thuhet vetëm se i prindi duke i dhënë telefon. Po. Dhe tani fëmijët të shkojnë me telefon edhe në shkollë. E gjë që unë faktikisht e kam ngritur të pjesën e telefonave edhe me prindër që thoshin na duhet telefoni për të marrë vesh se ku është fëmia. Fëmia nuk mund të merret vesh asnjëherë me telefon sepse ti mund ta marrësh. Dhe ai thotë jam në shkollë, por ndërkohë nuk është në shkollë. Ja. Ë, më duhet edhe unë nda njëza dhe goja. Bravo Flori. Sa mirë i bëra. Çfarë thua? Atë me këtë mbaruam mund ta fikim. Po, e fikim sobën dhe bijojmë procedurën të duhet dhe e hedhim në fund. Jo, i jetë tut, pasaj i vidhet që e pasi. Në tonë, zakonisht mund të përdorit edhe lëngë mishë. Unë kryesisht nuk jam të përdorimi i koncentratëve. Jam të gjërat e fresta. Dhe këto nuk i përdor fare në kuzhinë. Po mirë, nëse do, edhe mund mos e përdorin apo do ta përdorin? Jo, është unë po e them për anvisat që gatuj në shtëpi. Ndërsa kur jemi në një emision edhe për lehtësinë procedurë e bëjmë. Të ndihmojmë për ta hapur? Por që e hapa. Zakonisht anvisat në shtëpi bëjnë mirë që mos i përdorin sepse nuk janë shumë të këshillueshme në shtëpi. Këto zakonisht përdoren në restorante për shije. Me gjitha të ndoj një herë edhe japin një shije të mirë gatime, po pak fare me masë. Është e koncentruar, diçka e koncentruar që shëndetit të fëmijëve së nëmos, ku ke fëmi, nuk është se u bën mirë. Kungull, i kaluar në tavë, me pak vaj u liri, më pas i kemi hedhur djathë të grirë, tani po i hedhim një koncentrat lope më the, të mishit të vichit. Po. Mish vichit? Mish vichit. Koncentrat mishit të vichit. Dhe qepën me orizin që është skuqur, në fund fare do t'i hedhim ose domate, ose pak. Nëse do kishim domate, do i prisnim në feta dhe do i vendosim si për kungullit, dhe pasaj do i hedhim pjesën tjetër. Me që t'atë në vënd domates mund të hedhim salcën. Ore, si është e shprejë se s'pëm kujtojt, kungull, t'u shof të fara, nga do shkoj me delë për para, kështë ka pasu? Pra, da e pas keme qepë, se këto thoni të kungullit i kemë mësuar mirë. Jo, më thjesht po mundoja të kujtojt. Hedhim edhe erëzat e fresta, erëzat e fresta do t'i hedhim në këtë moment, apo... Do t'i përzi këtu me qepën dhe me...
edhe koper, edhe majdanoz duhet. Janë të dyja sortimente që bëjnë shumë mirë për shëndetin. Erzat, dhe mos majdanozi ka vlera shumë të mëdhaja, sepse përdoret dhe për anemin, përdoret për shumë në mjekësi, ka filluar përdoret gjerësisht. Erza do pritën edhe furën, shumë imët. Ti vendose në sipërfaqe. Sipërfaqen domino. Mund ta vendosim edhe me disa shtresa të djathit, me pak salcë bechamel. Ajo do ishte kryevepër që a pastaj kriset ajo në furrë një sa e mirë bëhet. Me djath. Çfarë tash? Ka çka vall sipër pasi ke hedhur pak bechamel dhe bënim një tavë të tillë. Kur e nxjerr i hedhin djathin ka çka vall. Megjithëse Glantina nuk para deri nga receta që ka menduar, nuk fare. Ka strikte, janë receta tipike të Eglantinës, janë recetat e veta. Ashtu e ka menduar për ta servirur kungullin. Ja, puna është që mos ta ngarkojmë me shumë përbërës për të ndjerë shijen e asaj çka ne kemi në krye të recetës, që është kungulli. Prandaj dhe nuk preferoj që të përdoren shumë nëse do edhe djath në masa të mëdhaja, atëherë do shijoj djathi dhe nuk do ndihet kungulli. Po, po. Dhe atëherë kot që e quajmë tava me kungull. Ke një lloj të drejtë. Atëherë, të masa e hedhim për sipër dhe shkojmë. Masa që është qepa e tiganisur pak me orizin dhe me erzat e freskta. Me majdanoz, me koprën, sa bukur duket pjata jonë. Ja, ta vendosim në furë, në këtë tavë. Hapim masën sipër dhe hedhim ujë, jo, të hedhim ujë. Surprizë, sa bukur që duket. Ua, bravo, e. Ujë do edhim sa të mbulojt kungulli. Ta. Që mos të prishet masa, mund të hedhim anash dhe detyrimisht ujë për hapet pa. Me kujdes. Atër, vendosim në furë për rreth 30 minuta në 180 gradë. Furën e kemi gati. Mund të vendosim. Dhe ja, Flori, kam mbaruar dhe krye veprën e ti. Eglantina. Më ndosh që mbaruam në një kohë. Ndërsa. Po që më lodhi. Tani e kuptova. Të lumshin duart Eglantina. Do presim që të piqet apo do kthehemi? Do të shkojmë në treg një herë të shohim kungullin. Në tregu në vendin tonë, çmimet ku mund ta gjejmë, si mund ta gjejmë, të gjitha llojet dhe disa këshilla të veçanta. Flori të përgëzoi për dekorin, ta shoh një herë nga afër. Po, ta shoh. Anjeta nuk ka përfunduar akoma. A janë dhëmbët, ë? Do më duhet që të bëj edhe një detaje të vogla, ti bëj pak flokët, edhe do ta shohim pastaj. Mirë, shkojmë në treg, Eglantina të lumshin duart. Faleminderit. Këtu jemi tek tregu i shkollës së baletit, ku kemi dalër për të parë çmimet e kungujve në treg. Së bashku me mua është Durimi, i cili do të na tregoj pak për llojet që ka tregu sot. Durim, çfarë lloje kemi sot në treg të kungujve? Janë 4 lloj të kungujsh. Sa është çmimi për momentin? Çmimin e kemi 600 lekë, 60 lekë. Këtu jemi tek zona e Bryllit dhe sipas tregtarëve këtu kungulli është 60 lekë kilogrami. Ky kungull këtu është kungull Stambolli siç njihet në popull ndryshe. Këtu kemi ardhur tek pazari i ri për të pyetur se sa është çmimi i kungullit dhe çfarë lloje kemi sot në treg. Së bashku me mua është dhe zotëria i cili do të na tregoj pak për llojet e kungujve. Po, kemi kunguj të kuq brenda edhe kunguj të zbukurues, përdoren nga të dy llojet edhe për ushqim edhe për zbukurim. Ju e keni e posedoni gjatë gjithë kohës e kungullin këtu, gjatë gjithë vitit? Po, po. Gati gjatë gjithë vitit. Vetëm kur mbaron me një muaj, dy muaj, domethënë ti është. Po çmimi është i njëjtë gjatë gjithë vitit apo ka raste që ndryshon? Plus minus ka raste në fund, domethënë gjithmonë kur fundi edhe s'ka po ngrihet 20 lekë, 30 lekë, nuk ka një diferencë të madhe.
E kemi parë dhe do të shohim kungullin se si materializohet ai në receta gatimi, por se si përdoret ai në mjekësinë alternative, atë mund t'na thojë vetëm Ysni Tangshi, i cili është me ne në studio. Mirë se erdhët. Mirësiu gjeta. Kënaqësi që ju kemi sot si jeni në emision. Mirë, shumë mirë, me shëndetse. Mirë juve. Kemi ndjekur gjitha këshillat e tua për sa i përket produkteve që ne reklamojmë zakonisht në studio. Edhe kur kemi ndonjë problem, një telefon Ysni Tangshit. Është gatshëm gjithmonë. I jep gjithmonë këshilla. Tani ndalemi tek kungulli, çfarë vendi zën në mjekësinë alternative? Po. Sot e kam të flasim për kungullin e vetit kuruse, pa, që kanë fara dhe vaj. Se kungulli është një shprehje popullore që e një kuital kungull e barazon me një kokrëves. Pra nuk ka vlerë. Nuk ka vlerë vet kungulli, kurse ato që kanë brenda kalori nuk ka. E dëgjuan nga vlera. Po, ato që kanë brenda fare dhe vaj që nxjerrin nga fare janë të mrekullueshme për kurimin e shumë sëmundjeve. Dhe le të them më poshtë. Pra farat e kungullit përmbajnë shumë metale të rënda siç janë hekur, kalium, kalcium, magnez, zinc, edhe vitamina A, B, D, beta-karoten, B6, C, D dhe K, që është edhe për ndalimin e hemoragjisë. Pra, këta kurojnë dhe shumë sëmundje, duke filluar që nga parazitët e zorëve, farat e kungullit, parazitët e zorëve, pra do të thotë që nëse një fëmijë ose një rritur ka, sidomos për fëmijë, sepse fara e kungullit është helm numër 1 për parazitin dhe i shishëm për organizmin. Pra do të thotë që është i këndshëm, e qiron nga pjesa e guackës dhe përdor pjesën e brendshme të farës së kungullit. Mirë, mos marrim nga ato farat që janë me kripë në sipërfaqe, mundësisht të jenë fara kungullit të fara vet. Fara originale, siç është kungulli që keni paraqitur ju sot. Atë të mamin që se fara edhe unë këshilloj që mos përdorin fara kungulli të pjekura ose me kryp, po fara originale të kungullit të marrët nga fshatari në treg, edhe merr një lugë kafeje për fëmijët e vegjël çdo ditë esë në mëngjes. E prozoi pak me sheqer, më thanë që tjetë në qike shishme për organizmë për fëmijën e vegjël. Dhe në këtë formë ne kemi luftuar parazitet. Të gjitha parazitet që janë ratë të kurset, por të oksigurit, krimat në formën që janë me gjatësi të madhe, si që janë shëriti, për shëriti deri, shëriti kauti, që varion nga 8 deri në 12 metra i gjatë. Lehek qoftë ashtë do 12 metra shëriti kauti? 12 metra shëriti kauti. Po ku rrinë e në organizatë? Ajo rrinë në zorë, dhe sepse atje gjenë folen, atje gjenë ushqimin, atje ushqetë dhe fëmija ose i rriturit, sferdët ka... Po, ikën ngjyra, i ha ushqimin dhe ngjyra. Ikën ngjyra, bëhet anemik, kërcet dhëmët gjatë natës në gjumë. Se janë disa nga stomat. Sekreti i asaj dhe më që në qëfë se do të shikosh dikë me parazit. Pa e quar për të bëhë një analizë, fëmija gjatë natës kërcet dhëmët në gjumë. Kërcet dhëmët. Po të asbëllisht tuk e barku ka ca puqlizat të vogla rrëdhe për qarë kërthizës, dhe thot që kërë është me parazit në zorë dhe dërgohet për bërë analizët dhe aty dalin. Por, fare kungit, përdërimi i fares kungit gjatë që të këmide dhe të këritërit, putët bishtin, kokën dhe trupin e shëritit të mafë, që theti që shëri mafë. Atëhere... Ojësni më falë, para se të vazhdojsh, po kur gërret për shumë, do të thotë që i ke shirit, apo e? Jo, jo, ajo është rënjë e gjuhës e shkurtë. Oke, se të po që të thojësha për vetët. Amerika dhe Gjermania të nëzirë një stik kundra gëriritës, të është që është për gjuhë gjatë natës. Në kërcitin e dhëmbëve kanë edhe persona në moshë të madhe, jo vetëm fëmijët, kanë të njëjtin shqetësim, apo... Jo, tek fëmijët kërcitja dhëmbëve është më e dukshme, kurse tek të rritit është mbajnë qikë vetën e nuk kërcacin si kërcacin fëmijët e vegjë, sepse ata kanë zorët e buta, zorët e një ma vetë, trupi, peshe... Janë më të predispozuar për të... Dhe grindën më shpet, kurse i madhe edhe e dëronë dhe... Në regullë. Mirë. Të tjera efekte që ka vaj i farave edhe farat të gjithashtu? Fara dhe vaj. Po, farat një shkenstar, disa shkenstarë spanjol kanë zbuluar që farat e kungullit, pra luftojnë edhe kancin në fazët e para filestare. Pra që lisat kanceroze. Në bashkëpunim me disa shkenstarë tjerë gjerman, kanë vërtetuar se të këfemrat nëse përdojnë farën kungullit gjdo dit nga 30 gram, do të thotë që ke pak në gjasa të hyshtë në kancët e gjinës. Va largë disa lojët të tumore. Kancët e zorëve, kancët e gjinës dhe kancët e prostatës. Pra, kjo përdoret edhe për diabetikët. Nëse mjekët e diabetik dhe dietologët këshillojnë shumë për personat që kanë probleme me diabetin që duhet përdojnë 25-30 gram gjdo ditë farët e kungullit të qëruara, që janë shumë të mira për diabetin. Sepse kanë acide yndyrnore të
pangopëra që shërbejnë enkas për ulin e shqeqerit në gjak dhe për mbështimin e gjendës së pankreasit. Mm-hmm. Sikurse ato mund ta han edhe kungullin. A mund të përdore dhe tuli kungullit, po flasin për ulin e... Jo, jo, thashu, kungullit nuk ka shumë vlerë. Tuli kungullit jo, ne po flasin kush ka vlera dhe vlerat që janë edhe për dopsimin, për rënën e pesh, duhet çdo ditë të përdorish 30 gram far kungullit për rënën e pesh. Sepse duke patur këtë lloj diete çdo ditë, domethënë mund të biesh 5 deri 6 kg për një muaj me farën e kungullit. Dhe bie e shëndetshëm me gradualisht. Bukur shumë uni përdor në sallatë zakonisht ai edhe edhe kështu sipër. Po, kanë dëshirë të mirë. Tashi do flas për farën e kungullit çfarë bën dhe pastaj të kalojmë për vajin e farës së kungullit. Pra, vetë kurse. Sipas zbulimeve të tjera kanë zbuluar sepse kjo fare e kungullit ndihmon shumë në simptomat e menopazës tek grat. Pra, qetson dhimbjet e kyçeve, artritet, qetson humorin, sistemin nervor, pra njerëzit që kanë një prishje të humorit nga menopaza etj. Me radhë, është shumë efikase tek grat në fazën e menopazës, por edhe tek burrat në fazën e andropazës. Pra, ne dim se që është shumë e mirë. Pastaj ul kolesterolin e keq, kjo. Pra, gjithmonë me këtë gramaturë, pra 25 deri 30 gram në ditë konsumimi i saj, ul kolesterolin e keq dhe stabilizon dhe kolesterolin e mirë. Lufton edhe hipertensionin për hipertensionin, sëmundjet kardiovaskulare, lufton edhe gjërat më kryesore që janë dhimbjet e kyçeve nga artritet, pra njerëzit që sepse luan rolin e një antiinflamator, pra që çon dhimbjet e kyçeve, dhimbjet e kokës, edhe është dhe duke konsumuar 30 gram në ditë, 30 gram të qëruar fare të në ditë, po. Sepse aty në përdorimin e saj për një kohë të gjatë, pra si tek diabeti, rënja peshë, kolesteroli, bën një pastrim total të organizmit dhe të gjitha këto sëmundje që përmendëm më lart dhe është efikas dhe nuk ka kundërshtime fenomenale, është përdorur më mirë vite më parë dhe është shumë efikas. Ka efikas. Sikur ka mundësi që disa fara kungulli që ne kemi ngrënë për të kaluar kohën, pas kanë efektet kaq të çuditshme në organizmin tonë. Po ne përdorim fara kungullit të pjekur edhe me krypë dhe kështu që nuk e kanë atë efektin siç e kanë të tjerë. Kalojmë pak tek vaji i farave të kungullit, i cili besoj që mund të nisë që nga përdorimi si krem fytyre për rigjenerues dhe shkërqyes të lëkurës, besoj? Me qenë se është i përkryre në këtë drejtim, si të mos të kërkurët për jep një shkërqim të edhe një zbutje të lëkurës dhe shkërqim të saj, përdoret për prostatën, për adenomat e prostatës, për zmadhimin e prostatës, deri tek kancit në prostatë. Pra, duke përdorur dy herë nga një lukë kafeje para bukë mëngjes dhe në darkë, kjo ndihmon shumë. A mund ta përdorin edhe ata që nuk vuajnë nga prostata dhe nuk kanë parandaluse? Është mirë nga mosha 45 vjeç e lart ta përdorin edhe ato burrat që nuk kanë probleme me prostatë për parandaluar zmadhimin e adenomës së prostatës. Po ata poshtë 40-s mund ta përdorin? S'kan, jo, jo, ata mund ta përdorin për gjëra tjera. Po estetik, fola për e kuptoj. Ka mund ta përdorin për kolesterolin, mund ta përdorin për diabetin, për të gjitha. Por sidomos për prostatën, mirë është nga mosha 45 vjeç e lart, sepse bën një kurrë të adenomës së prostatës, edhe njerëzit që urinojnë shpesh kanë urin që nuk ka presion urinën, kanë probleme daljes herë pas herë natën, kjo eliminon. Kam përshtypjen që i kanë vlera të përafërta me farat. Po, pra, edhe po. Po. Më mirë vajin apo farat? Tashti fara ka veti të tjera sepse fara konsumohet me kam shtypjen që vaji ka më shumë sasi. Është esencial. Pra, është koncentruar se do të marrësh 2 kuintal fara për të bërë një shishim me vaj, a kupton? Pra, është esenca e farës. Po. Edhe personat që nuk kanë, se për ne erdha ti sqaroj të dyja, personat që nuk kanë vajin, s'kan ku ta gjejnë vajin, përdorin farën në qytetin, në fshatin. Po vajin ti e bën vetësni apo mund të gjendet në treg lirshëm? Jo, kjo gjendet në treg, se nuk bëhet sepse duhet një koncentrim me iftoft me metoda të hershme. Pra ka një procedurë. Pra ka një procedurë si vaji ulliri shtyt me këmbë, ashtu bëhet edhe kjo. Ka procedurën e fabrikat industrie farmaceutike bimore në botë. Ndërkohë për parandalues shumë sëmundje si shtati më pak më para për disa lloje të tumorit, për humbje në pesh, vajin e farave e marrim duke e marrë me lukë. E marrim me lukë, dyherë një lukë kafe, po. Me lukë. Dyherë një lukë kafe para buke. Mirë. Sepse vaji duhet të përdorur një muaj ose një muaj gjysmë, pra rreth sikur, po. Po, rreth 45 ditë që t'japin efektin e përkryer dhe persona që vuajnë nga prostata dhe nga diabeti këta mund bëjnë analizat apo eko dhe aty shikojnë ndryshimin që ka. Besoj se i tham të gjitha, ti nuk është se na ka ngelur diçka specifike për të shtuar. Kështu që ne të falenderojmë shumë që ishe në studio me ne, jemi pritur. Edhe u falenderojmë gjithmonë.
Mirash, ndjekim tani reklamat e do të vijojmë të gatuajmë me kungullin. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.